Shtetet e Bashkuara të Amerikës presin nga Kosova dhe nga Serbia që zbatojnë të gjitha marrëveshjet e arritura gjatë negociatave të përparshme, përfshirë formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kështu ka deklaruar Departamenti Amerikan i Shtetit për Zërin e Amerikës, një muaj më parë në Maqedoninë e Veriut, përfaqësuesit e Kosovës dhe të Serbisë arritën me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian dhe me mbështetjen e SHBA-s, një marrëveshje gojore për zbatimin e propozimit evropian për normalizimin e marrëdhënieve. SHBA-ja dhe BE-ja presin nga të dyja palët që të përmbushin obligimet e tyre dhe të zbatojnë marrëveshjet e mëparshme nga dialogu, përfshirë Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe, siç kanë konfirmuar se do të bëjnë dy udhëhecit në takimin e 18 marsit në Ohër, thuhet në përgjigjen me shkrim të dash për Zërin e Amerikës, ndaj pyetjes për zbatimin e asaj për cilën palët janë marrë vesh në Ohër. Dash ka theksuar se SHBA-ja mendet të angazhuar në mënyrë aktive në mbështetjen e Kosovës dhe Serbisë në zbatimin e marrëveshjeve. Ne jemi të përqendruar mbi zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve, në mënyrë që të ndihmojmë atyre të zhvillojnë marrëdhënie më paqësore dhe më të parashikueshme si fqinj, gjë që do të mundësonte stabilitet, siguri dhe prosperitet më të madh në rajon, thuhet në deklaratën e dash. Më 18 prill, Bashkimi Evropian ka formuar një komision të përbashkët për mbikëqyrjen e zbatimit të marrëveshjes, sa arritur nga udhëhecit e Kosovës dhe të Serbisë, në takimin e tyre në Ohër më 18 mars. Siç është bërë ditur nga Brukseli, komisioni do të kryesohet nga përfaqësuesi i posaçëm i BE-s për dialogun, Miroslav Lajçak. Kosova do të përfaqësohet nga ambasadori i saj në Belgjikë, Agro Bajrami, ndërsa Serbia nga kryenegociatori i saj, Petar Petković. Detyra e komisionit të përbashkët është të mbikëqyrë zbatimin e marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë dhe aneksin e zbatimit të saj, ka thënë zëdhënësi i BE-s Peter Stano. Formimi i komisionit të përbashkët është paraparë në aneksin e zbatimit të marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të raporteve. Udhëhecit e Kosovës dhe Serbisë janë pajtuar për tekstin e kësaj marrëveshjeje në një takim të zhvilluar më 27 shkurt në Bruksel, ndërsa në bisedimet në Ohër, ata janë marrë vesh për aneksin e zbatimit të kësaj marrëveshjeje. Megjithatë, ata nuk kanë nënshkruar asgjë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.